Thëmë, bëjmë pak debat me kolegun që vjen nga Prishtina. Arsyeja pse ata e kanë bërë këtë gjë, dikush është? Pse ka bërë Radojçiçi? Radojçiçi është në spital atje, që mos përfundoj si Prigozhini, se Radojçiçi di shumë se kaq, dhe mos ja lej përgjegjësinë e fillimit të një lufte qeverisë serbisë dhe shtetit serbisë, që mos fillojnë sanksionet, që mos bllokohet, që mos ashtu, që mos futen këta gjithë në listat zeza të tjera, ai e ka marrë përgjegjësinë vetë, sepse ai është në spital atje, mund të bëjnë edhe një heparim më tepër edhe vdes pastaj. Doni sot është dëgjuar, ka shkuar sot, është dëgjuar si qytetar, tha. Radojçiç ka shkuar sot në Beograd dhe kë zyrën e policisë. Ti mendon se Radojçiç ai ka qenë filmi radhës apo tani po ka pas nevojë për atë gjë. Po citoj një njoftim zyrtar të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Të serbisë ata e morën në pyetje, sepse edhe vetë Vučić tha publikisht që do t'i kërkojë llogari pra. Për çfarë ka ndodhur? Për atë çfarë ka ndodhur? E vetmja llogari që mund t'i kërkojë është pse u tërhoqi edhe suvraves. Edhe pse nuk e shohë deri në fund, sepse ideja është të kemi qendrimi tek uraj. Qendrimi zyrtar se ato jo zyrtare ne mund t'i marrim me mend. Ka iniciativë në fakt Unita me tek sanksionet, kishë një lajmje që shtetet baltike, Estonia, Letonia dhe Lituania kanë ndërmarrë një iniciativë brenda Bashkimit Evropian që Serbisë t'i vijnë sanksione. Për shkak të asaj. Unë mendoj që gjëja që ka rënduar më shumë pozicionin e Serbisë në këtë radhë është për muaj dhe për vite të tjera, Serbia ka luajtur teatr edhe para se të fillonte lufta në Ukrainë, me perëndimin duke thënë shikoni se jemi në pozicion të vështirë, nuk kam ç'bëj kishës, por nuk kam që bëjë Rusi, se kam presion të madhë, na toleroni pak, na bëni, thoni Kosovës të rrhiqet e tjerë. Dhe këse radhe u pa, që s'ka as kish, se kisha i lauduar të bëri tre deklarata brenda ditës, Djoqeza e Rashkës dhe Prizrenit. Nuk ka Rusi, s'kisha si Rusi. Por nuk është distancua, kështu, kisha ortodoksë. Por i natyrisht që nuk ishim ratë që hynë me dhunë, por, edhe ishe grupi armatorë. Pra, populata nuk i ndoqi. Rus nuk pati, dhe kjo pun, se shkapo asnjë rus, asnjë armë, asnjë gjë që ta lidhi me Rusin, dhe kjo pun duket qartë. Që është nga aja, te zhe, është Beograd i zyrtar. Pra, është qeveria, është Ministria e Mbrojtjes, është Ministria e Brendshme, janë forcat speciale, është Shërbimi Sekret, pra, është Beograd i zyrtar. Dhe sigurisht që ky zotnia, i cili është, le themi, udhëheqësi i kësaj tentative për të krijuar luftë në Kosovë, do ta merrte përgjegjësinë për vete që t'ia heqë shteti serbisë, ç'do bëj?